Dy ngjarje të rënda janë regjistruar në 24 orët e fundit në Kosovë, ku janë evidentuar dy raste të dhunimit dhe përdhunimit të miturave. Rasti i parë ka ndodhur në Prishtinë, ku dyshohet se një emitur është dhunuar nga 5 persona. Policia e Kosovës bën me dije se me prokurorinë kompetente është duke bërë hetime intensive. Nga raportimet e deritanishme, mësohet se të dyshuarit ende nuk janë identifikuar. Rasti tjetër është shënuar në qytetin e Pejës, ku dyshohet se një vajzë e mitur është përdhunuar nga një person, i cili ka rënë në prangat e policisë. Lidhur me këtë rast, kemi mbledhur prova që janë duke u analizuar dhe do të shërbejnë në procedurën penale, ka thënë zëdhënësi i prokurorisë së Pejës. Pas dy rasteve të përdhunimit, ka reaguar edhe rrjeti i grupit të grave në Kosovë, që kërkojnë hetim të menjëhershëm nga ana e institucioneve. Nuk duhet të lejojmë që dhuna të normalizohet, prandaj kërkojmë edhe një herë me ngulm nga institucionet përgjegjëse të jetojnë rastet me prioritet dhe me seriozitetin më të lartë, ndërsa përgjegjësit të marrin dënimet e merituara, është shprehur rrjeti i grupit të grave.